është neti njerëz, po vimi një njoftim shumë të rëndësishëm për të gjithë ju që keni një shtëpi për të dhënë me qira ose kërkoni një shtëpi me qira, shitërie pronash, biznese shitërish, në gjithçka nëse doni të merrni me qira ose të jepni me qira, pra shitërie, qira marrje, qira dhënie, gjithçka e gjeni në Anxhesin, The Build Real Estate, kontaktin e keni këtu, na gjeni edhe në zyrën tonë përballë universitetit në Skel, pra ndodhim në qytetin e Vlorës. Kështu që ju mi presim të gjithëve, e thash, qitë derje pronash dhe ju që kërkoni shtëpi me qira ose keni një shtëpi dhe nuk po gjeni qiraxhi, na kontaktoni në numrin tonë të kontaktit dhe siguria maksimale, unë e kam provuar vetë, prandaj ju sugjeroj, kështu që ju mi presim, telefononi, kaq më mbetet. Ciao guys!